Kam pasur dikur një komshi. Quhej Arif. Ishte shumë shpirtlik edhe zemër ngusht. Ta, sa rasti të mërshëm. Gjeta rasti, tak, ja punova. Hajde ke babariti, hajde, urnoni, vesmija, vespesta, hajde urnoni, e qatë kuqika, hajde me një vesmija, a vallaj vesi kjo s'kepër gjithë mo. Qfar fytyre që ka, qere dhe belisi i thonë, po shikoni dhe dëgjoni se çdo ti punoj. Hajde urnoni, vespesta, hajde ke babariti, hetë sonë, hetë, o, shukrinë, mire, qëre kine me, po i himë vlaj, hajde me japës kohë në vesë, hajde. O, Arif, nera ba. Lera hape në së dimë kom rizë. Dua një pesë kohë në vesë. O, e në stradinë. Ti e fukara, që të bejë, vezë, duhem para. E di, fukara jam, o ta për të ble ty pes kokra vezë, i kam? Ja ozë me pesë, ja ozë me këtë, atë me këtë përë më dërë. A, me zhjilë. A, si t'i ke dhonë të vokja, t'a mënë për t'i vokja. Po, t'u i pullës në qovë se keni ankesë, se unë Arifi nuk jel vezë. Hajdo në në vezë. E di, se ti si e pullë, po je këndezë. Po, hika o Arifi se t'jeke me buba që me mgjerë. Hike në të ditë, hajdo në në vezë, një vezë presta. E ka për zhoti në sërgjini. Vezë presta, hajde ke paparit, hajde.
یهی زمان رایی ای ها بکار شاف با دو شاکی ای ها دو بند Сы, Диса, Диса! Shumë në shtretin, që në bëndë? E, bërarit. E, flunit ashtë. Këtë jo është e gomari që popullat arim? Apo imi që e ka vatë? Arim? Настадин, ти е яхуди. Настадин, ти е яхуди, е магистан. Настадин, туки туа, Настадин.